nderuar teleshikues, ju përshëndes. Jeni duke ndjekur edicionin informativ në televizionin Alpo. Punimet për ujësjellësin në Gjirokastër ka shkaktuar dhe po shkakton shqetësime të shumta në trafikun e qytetit, duke u bërë shkak deri tani për aksidente me pasoja të vogla, por mosmbyllja për një kohë të gjatë e kanaleve dhe gropave të hapura mund të sjellë pasoja të paparashikueshme për qytetarët, pasi festat e fundvitit po afrojnë dhe shumë fishimi i lëvizjeve të automjeteve, por edhe të këmbësorëve do krijojnë situatë të rrezikshme, të cilat urojmë të mos përfundojnë me aksidente të përmasave jetike. Në të gjithë qytetin e Gjirokastrës punimet për kanalizimet e ujësjellësit po zgjatin pambarim. Dhe për këtë arsye ato kanë krijuar një situatë shumë kaotike në trafikun e automjeteve, por edhe në qarkullimin e këmbësorëve. Punimet e kryera dhe lënia e kanaleve të hapura për një kohë të gjatë kanë bërë të mundur edhe shkatërrimin e sinjalistikës, duke mos ditur ku të orientohen automjetet dhe këmbësorët. Për mungesë të sinjalistikës në punimet e kryera brenda qyteteve në rrethet fqinje ka patur aksidente me pasoja shumë të rënda, ndaj edhe apeli i qytetarëve dhe drejtuesve të automjeteve është mbyllja sa më shpejt e këtyre pengesave artificiale ose vendosja sinjalistikës me të gjitha komponentët sipas ligjit të qarkullimit rrugor. Reagimi qytetar ka një vit që po kërkon sistemimin e këtyre kanalizimeve, por deri më sot s'ka asnjë reagim nga firma zbatuese. Qytetarë të ndryshëm shprehin revoltën e tyre në formë ironie, duke ditur kohën e gjatë që kanë këto investime në kaosin e shkaktuar. Po si janë moj vajz ditë për ditë, ne po dëgjojmë aksidente. Po bëjnë burim aksidente? Pa tjetër. Kjo gjithë vate një vit, vetëm hap kanal. Dëmtojnë makinat nga këto kanalizime? Po, si dëmtojnë, ja. Janë burim aksidente? Janë, mos si janë. A janë të dëmshme këto kanalizimet për makinat, për këmbësorët? Tani, këto njëherë janë të domosdoshme që duhet mbërë, po të dëmshme janë tani se ngelen shumë dite, hapin fjallat janë sot kanale edhe pas disa ditë mbulojen. Kështu që e që denë, kalojnë gra, fëmi, bura. A përbëjnë burim aksidente? Po, përbëjnë burim aksidente. Bile ka vënde që edhe kur i asfaltojnë, e lënë një shkallë më lartë, një shkallë më poshtë. Duhet që a i gjinjeri, ose a i si për marë si i bëndë, duhet i shikoj mirë. Mirë që janë. Duhet bënë të sakë, jo është, nuk i kanë, pasaj tjetër ka një gjekje e shkonstatuar. Unë shikoj që këtu ka kanë hapur sot, pas 15 ditë ose pas i muaj, fillon të hapet prapë. Që shko, nuk bëhet e sakë. Këto kanalizimet në rrugë? Pa tjetër, pa tjetër. A dëmtojnë makinat? Po. Këmbësorët, a shburim aksidente? Po, si se shburim. Vetëm një tabel tregon devijim rruge në të gjitha kanalet e hapura nga firma zbatuese e projektit, e cila në më të shumë të në rasteve është mjaftuar me një shirit apo me vendosje në gurve dhe copave të asfaltit, duke bërë edhe një imazh të keq të qytetit me vlera nga më turistiket në Shqipëri. Bashkia Gjirokastër fillon zbukurimet e qytetit me rastin e festave të fundvitit, ku veçohen investimet për ndryshimin e kalas, qendrës muzeale, por edhe bredhin si simbolin e pemës së krishtlindjeve dhe vitit të ri. Sot në orat 18:00 me rastin e ngritjes dhe ndezjes së dritave në bredhin e vendosur te sheshi Qerqiz Topullit, do të organizohet nër kujdesin e bashkisë dhe një koncert festiv nga fëmijët e shkollave. Festat e fundvitit kanë angazhuar drejtorit përkatës të bashkive në zbatimin e planëve për menaxhimin dhe zbukurimin e qytetit, i cili mendohet të vizitohet nga turizmi vendas dhe i huaj në dy fishën e numrit të viteve të fundit. Ndaj dhe studimi i këtij projekti serioz ka hedhur piketat e para në atmosferën që do të krijohet në ditën e krishtlindjeve, si dhe ndërimi të viteve me ngritjen dhe zbukurimin e pemës së bredhit. Në mes të sheshit qendror të qytetit, ku kryetaria e bashkisë Amira Rami do të ndezë edhe dritat, si dhe do të qelë si parin e zbukurimeve të cilat do të startojnë nga vendet më atraktive të këtij qyteti, me vlera kulturore dhe që do të përfundojnë me iniciativat private të ndriçimeve dhe zbukurimeve të biznesave apo shtëpive të qytetarëve. Drejtori i Agjencisë së Artit dhe Kulturës Kudret Aliko shpreh optimizëm për shtimin e vizitorëve, si dhe masat e marra për të përshtatur vlerësimin të merituar që ka Gjirokastra në aspektin e festimeve mbarkombëtare. Po zbukurohet pema e vitit të ri, ajo është ngritur, po zbukurohet. Kemi ndërtuar një podium që nuk është ndërtuar në njërë tjetër, rreth 60 metra katrore, ku do të manifestojnë sot këngët voglushe të Gjirokastrit, gati 100 voglushe Gjirokastrit, dhe e bëjmë të mundër këtu me një performancë live, jo me një performancë si që jemi mësuar me DJ apo me
veç kësaj, jo vetëm sheshi Qerçizit, po në gjithë qytetin po punohet për të pritur sa më mirë dhe më këndshëm festat e fund vitit, në gjitha lagjet të qytetit po punohet, si vjet për hir të ndërtimeve që po bëhen për rikonstruksionin që po bëhen në sheshin e Qerçizit, në pazarin karakteristik, nuk është në maksimum ndryqimi, sepse ju e shikoni që atje është një kantier ndërtimi, po në gjitha lagjet e qytetit do të vendoset ndryqim apo stafat për festat e fund vitit dhe për të kremtuar dhe çdo fest tjetër, do jetë një ndryqim që do të jetë i përhershëm, edhe në qendrat kryesore të bashkisë të Gjirokastrës do të ndjehet atmosfera e festës, në qendrat e administrative të bashkisë Gjirokastër, dhe mendoj se me koncertet e fund vitit ne do t'japim Gjirokastrës si vjet një atmosferë vërtet shumë të këndshme. Bashkia ka marrë të gjitha masat, po punon në maksimum për t'i rregulluar gjërat që këto festime të këtij fund vitit, duke filluar që nga sot janë ndezja e pemës së Krishtlindjeve, në të cilën ju e shikoni edhe tani po punohet, të jenë gjërat në kohën dhe në vendin e dur. Njëkohësisht me përgatitjet që po bën bashkia e Gjirokastër, edhe bizneset private kanë filluar tashmë zbukurimet në ambientet e tyre, duke uruar gjithë klientët, por njerëz edhe më gjerë gëzuar festat e fund vitit. Drejtoria e Shërbimit të Transportit Rrugor për muajin dhjetor ka shumë fishuar sportelet dhe zgjatur oraret për përpunimin e dokumentave, duke u marrë masat për të amortizuar fluksin e shumë të drejtuesve të automjeteve, të cilët si afat të fundit kanë datën 31 dhjetor. Në rast të kundërt duhet të paguajnë dy fishin e shumës për të kryer detyrimet dhe shlyerjen e taksave. Drejtori i Drejtorisë së Shërbimit të Transportit Rrugor, Dino Selimi, në një intervistë dhënë për televizionin Alpo, ka publikuar masat e marra me rastin e muajit dhjetor për shërbimet që kryen pranë këtij institucioni, ku veçoi dyfishimin e sporteleve përpunuese të dokumentave dhe zgjatjen e orarit të punës deri në orët e vona, për të mos lënë asnjë drejtues automjetesh pa shërbimin cilësor që kërkohet nga kjo degë. Fluksi i madh i automjeteve me masat e marra nuk ka pasur asnjë impakt negativ dhe shumë qytetarë që ishin pranë sporteleve shprehen të kënaqur me shërbimin dhe shpejtësinë e përpunimit të dokumenteve. Zoti Selimi u shpreh që punonjësit këtë muaj nuk do të largohen nga ambientet e punës derisa të mbarojë dhe qytetari i fundit gjithë procesin e pajisjes me dokumentat e reja. Masat janë marrë gjatë fund vitit për fluksin e makinave, për të paguar taksat dhe regjistrimin e automjeteve në drejtorinë tonë transportit rrugor Gjirokastër. Janë marrë gjitha masat, është zgjatur orari punës, shërbimit, dhe gjatë kohës kur ka fluks, punojmë dhe të shtunave. Sportelet janë dyfishuar. Orari punës fillon në orën 8 deri në orën 5, sa mbarojnë qytetarët. Në fund që qytetarët mbarojnë, atëherë sportelet tonë mbyllen. Nëse ka fluks, ka rar. Në çfarë se vazhdojnë pa orar. Në orar të zgjat. Derisa të mbarojë çdo makinë. Çdo qytetar. Mendojmë se Drejtoria e Transportit Gjirokastër është në shërbim qytetarëve dhe nuk ka asnjë pengesë për të paguar taksat e regjistrimit automjeteve. Në njëkohësisht vendosur dhe dy policë të shfrytëzimit për të mbajtur radhën e automjeteve. Patët vonesa? Jo. Çfarë bëron punë? Po deri tani shumë mirë, dhe unë s'ka pas radhë, çfarë thua, një gjerale po them. Po ju e vonuat? Jo, shumë pak. Si mendoni për shërbimin, si është shërbimi? Shumë i mirë. Sipas ligjit, kujtojmë gjithë drejtuesit e mjeteve që mos pajisja me dokumenta të reja në mënyrë taksative kalon për vitin tjetër me dy fishin e çmimit për pajisjen me pullat e reja të vitit 2017. Në Komisionin e Ekonomisë kanë kaluar një sër masash që synojnë mbështetjen e industrisë së lehtë asaj të përpunimit të mineraleve të riciklimit të mbetjeve në vend, peshkatarët dhe invalidët. Në Komisionin e Ekonomisë kanë kaluar një sër masash që synojnë mbështetjen e industrisë së lehtë asaj të përpunimit të mineraleve të riciklimit të mbetjeve në vend, peshkatarët dhe invalidët. Komisioni vendosi tak zero për lëndën e parë për industrinë e lehtë, rentë minerale të përgjysmuar për mineralet e përpunuara në vend. Taks kombëtare 1 lek për kilogram për ambalazhe të prodhuara nga riciklimi i mbetjeve të grumbulluara në vend. Këto vendime u njoftuan përmes kreut të këtij komisioni Erjon Braçe. Deputeti socialist ka pohuar gjithashtu se është mbështetur industria e peshkimit përmes furnizimit të flotës së peshkarexhave
me naft pa aksiz, drejt për drejt në magazinat doganore. Komisioni mbështeti nismën për përjashtim nga taksat vjetore të gjitha mjeteve motorike për invalidët. Presidenti italian Sergio Mattarella ngriu dorëheqjen e kryeministit Matteo Renzi duke e shtyr largimin e tij nga qeveria derisa parlamenti të votojë ligjin për bilancin e ri të vendit. Njoftimi i presidentit të Republikës erdhi pas takimit 30 minutash kok më kok me kryeministrin në largim në pallatin presidencial. Siç shkruan media italiane, dorëheqja përfundimtare e Renzit pritet të formalizohet të mërkurën, kur ligji për bilancin do të votohet në Senat. Më herët kryeministri Renzi zhvilloi edhe një mbledhje të shkurtër të Këshillit të Ministrave ku njoftoi vendimin për shpërbërjen e kabinetit. Mes natën e së hënës, pas shuplakës që italianët i dhanë duke votuar masivisht jo kundër referendumit për ndryshimet kushtetuese, i mallëngjyer Renzi i lajmëroi dorëheqjen nga detyra e kryeministrit. Rreshtet e dendura dhe erërat e forta që kanë përfshir vijën bregdetare të Andaluzis, në jug të Spanjës sollën përmbytjen e shkollave në Malaga dhe Cadiz ditën e hënë. Rreshtjet shkaktuan përmbytjen e banesave, bllokuan rrugë dhe vran dy persona të dielën duke detyruar qeverinë spanjolle të lëshojë një paralajmërim për sigurinë publike. Shërbimi meteorologjik foli për alarm të kuq të dielën, niveli më i lartë ky që paralajmëron një rrezik ekstrem, por tani e ka kaluar atë në portokalli që sinjalizon një rrezik të konsiderueshëm. Një 26 vjeçare u gjende vdekur të dielën në qytetin e Esteponas në Malaga, siç bëri të ditur një zyrtar i qeverisë lokale. Një 36 vjeçar punonjë si një kompani elektrike u vra pasi e mori me vete furia e ujit ndërsa po punonte në La Liena në Cadiz. Dhjetra vet u evakuuan pas përmbytjes së lagjeve të tyre. Banorët e fshatit të Kartamas të hënën u mobilizuan për të larguar ujin dhe baltën që kishte vëshuar në shtëpitë e tyre. Shërbimet e emergjencës njoftuan se u ishin përgjigjur 1300 incidenteve në Andaluzi. Yahya Rahman Yahya Litha, një nga politikanët më popullore dhe më të fuqishme të Indis, ka ndëruar jetë në moshën 68 vjeçare si pasojë një ataku kardiak. Yahya Litha ishte një aktor filmash që më pas arriti të bëhej një politikan shumë e suksesshme. Gjatë karrierës së saj si politikane, ajo arriti të merrte 5 mandate si shefja e qeverisë së shtetit të Tamil Nadu prej 1991-shit deri në 2016-ën. Përkushtimi i madh që ajo kishte për mbështetësit e saj bëri që shumë shpejt të njihej me emrin Nën në të gjithë Indin. Ndërkohë, me bërjen publik të lajmit për ndarjen e saj nga jeta, me mijëra mbështetës janë mbledhur në rrugët e kryeqytetit Chennai. Në Indi, qeveria qendrore ka vendosur dita e martë të shpallet fest kombëtare në shenjë të respektit të Yahya Litha, ndërkohë që në Tamil Nadu do të mbahen 7 ditë zi në nder të kujtimit të saj. Këto ishin kronikat e përgatitura për ditën e sotme. Ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë mirëpafshim.